Beteja sekseve është e vjetër, është betej krevati, por dhe pushteti. Nuk thon kot krevati është burimi i pushtetit. Por me kalimin e shekujve, beteja e sekseve doli dhe jashtë krevatit. Gratë me drejt kërkuan barazin me sekseve, një betejë gjatë dhe vështirë që vazhdon akoma. Imagjinoni, në një vend si Zvicra ato fituan të drejtën e votës vetëm vitet 70. Por evoluimi drejt një shoqërie të lirë dhe të hapur ka sjellë dimensione të tjera të lirisë, të hapjes dhe të kërkimit të drejtave. Liria seksuale, një revolucion që lindi në vitet 60 shekullit kaluar, solli një komunikim të hapur kolektiv mbi temat vjetra sa vetë njerëzimi, por që konsideroheshin tabu si homoseksualizmi te meshkujt dhe te femrat. Fundi shekullit kaluar dhe fillimi i këtij triut ishin një tjetër moment kur liberalizmi triumfoi në shoqëri, por dhe në politikë. Dhe kur përfshiu politikën, tu filluan problemet, debatet dhe tashmë edhe përplasjet. Liria ime thuhet mbaron aty ku fillon liria e tjetrit. Të gjithë kemi në shoqërinë tonë miq dhe mikesha gay apo transgjenor. Dikush e pranon e dikush jo lirinë e dikujt tjetër për të qenë ndryshe nga ne, apo nga sa jemi mësuar të identifikohemi si femra apo meshkuj. Me kalimin e dekadave, po mësojmë të gjithë me idenë e barazisë me sekseve, si dhe të pranojmë si realitet edhe ata që nuk duan të identifikohen me një etiketë caktuar. Si një shoqëri e lirive, por dhe e drejtave, ama ishte e pashmangshme që të përballeshim edhe me dilemat forta shoqërore, politike dhe filozofike për këtë zbutje të kufive me zinive dhe në fund fare të pranojmë edhe pa dëshirën tonë ndonjëherë një realitet të dikujt tjetër, edhe kur me të nuk kemi dakord. Por sot debati ka avancuar drejt një përcaktimi legal të një gjinie të tretë apo të një nocioni gjinor të papërcaktuar. Dhe sa kohë bëhet fjalë për të ruajtur lirinë e një individi që duhet të përcaktohet, gjithçka mund të duket normale, por çfarë ndodh? Nëse shteti me një ligj kërkon ta imponojë këtë si një realitet të ri social dhe jo vetëm. Së fundmi qeveria shqiptare ka përgatitur një projekt ligji i cili trajton në mënyrë liberale çështjet e gjinive, duke zbutur përcaktimet ligjore për kufit mes tyre. Shqipëria është një vend ku feja dhe racat ka një domethënie jo dhe aq të rëndësishme, por shoqëria shqiptare, me gjithë hapjen e saj dekadat e fundit, mbetet në përgjithësi një shoqëri konservatore ku seksi është ende në kufit e një tabuje. Shto këtu dhe faktin që liberalizmi në shumë vende perëndimore, po mundet politikisht nga konservatorizmi i rikthyer, edhe në vende si Amerika, e bëjnë debatin për këtë projekt shqiptar të rëndësishëm. Në kohën kur Amerika ecën drejt konservatorizmit dhe ne drejt liberalizmit, kush ka drejt, ne apo ata? Kush po ecën para? Ne apo Amerika ka ngelur në vend? Dakord, ligjërisht dy prindër mund të jenë të dy meshkuj dhe dy femra, po a jemi ne gati, a mundemi ne t'ua shpjegojmë të fëmijëve tanë dhe për më shumë a duhet t'ua mësojmë këtë gjë kaq kontroverse dhe debatueshme edhe në përshkolla? Për këtë do të flasim sonte. Sigla. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Ristor për të folur për këtë temë nxehtë ende pa hapur gojën. Sot program kam të ftuar zotin Robert Gajta, që është komisioner kundër diskriminimit. Mirëmbrëma zotë Gajta, faleminderit që më mëson është kënaqësi. Elsa Ballauri, aktiviste e vjetër e drejtave njerëzit, mirëmbrëma Elsa, kënaqësi si gjithmonë. Dorina Mema, partizane e konservatorizmit në Shqipëri, mirëmbrëma Dori, faleminderit që je me mua sot dhe pastor Paulin Vilajeti. Pastor, faleminderit, kënaqësi duke në program sonte. Faleminderit që ftuat. Po për çfarë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për një ligj, projekt ligj i cili është në sirtaret e kuvendit, por ka dalë duke ngjallur dhe debatin lidhur mbi një histori të vjetër, atë të sekseve, po që kësaj radhe ka marrë një konotacion tjetër. Ndjekim kronikën. Prej disa ditësh është kthyer në kryefjalë projekt ligji i dorëzuar në kuvend për barazinë gjinore në Shqipëri. Përveç njohjes së të drejtave të burrave dhe grave, në nenin 4.1, Germa thuhet: Gjini, sipas këtij ligji, ka kuptim gjithëpërfshirës në përputhje me parimet e barazisë dhe mosdiskriminimit lidhur me identitetin dhe shprehjen gjinore. Në projekt ligj nuk flitet më vetëm për burrë dhe grua, por për një gjini gjithëpërfshirëse, që mund të parashikojë disa identitete, pa dhënë asnjë listë konkrete se deri në sa gjini mund të shkohet. Aktualisht në Shqipëri përcaktimi gjinor njeh vetëm dy gjini, burrë dhe grua, por projekt ligji për barazinë gjinore i dorëzuar në parlament ka ndryshuar nga drafti fillestar. Ai sjell për kufizim të ri, ku termi gjini sipas tekstit ka kuptim gjithëpërfshirës, duke parashikuar në këtë mënyrë identitete të tjera, përtej atyre klasik, burrë dhe grua. Disa muaj më herët projekt ligji për barazinë gjinore u hodh për konsultim publik ku neni 4 përcaktonte dy gjini,
Gra dhe burra në kuptim të këtij ligji nënkupton edhe vajza dhe djem. Por më vonë gjatë konsultimeve publike, Aleanca LGBTI kërkoi që përkufizimi të zgjerohej për të gjinisë burr-grua, duke përfshirë identitete të tjera gjinore. Kjo kërkesë u pranua nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale dhe në draftin final formulimi ndryshoi. Gjini, sipas këtij ligji, ka kuptim gjithëpërfshirës në përputhje me parimet e barazisë dhe mosdiskriminimit, lidhur me identitetin dhe shprehjen gjinore. Fjala gjithëpërfshirëse është futur edhe në disa nene të tjera, neni 3.6, neni 8.1 si dhe neni 10 të projektiligjit, duke treguar se nuk bëhet fjalë vetëm për një ndryshim gjuhësor, por për një zgjerim të qëllimshëm që jep status juridik kategorive të reja gjinore. Këto i përforcon dhe termi, po në të njëjtin nen shpreha gjinore, që nënkupton se gjithkush mund të deklarojë gjininë që dëshiron. Gjini, sipas këtij ligji, ka kuptim gjithëpërfshirës në përputhje me parimet e barazisë dhe mosdiskriminimit lidhur me identitetin dhe shprehjen gjinore. Projektligji pas konsultimeve publike dhe marrjes së konfirmimave në komisionet parlamentare pritet të kalojë për miratim në parlament. Atëherë, në fillim do doja të sqaroj dy gjëra, ose më saktë theksoja dy gjëra. Ftohen program përfaqësues komunitetit LGBTI dhe përfaqësues qeverisë, të dyja palët refuzuan të vinë program. Kështu zoti Gati jam i detyruar të nis me ju. Pse e shikoni si e shikoni këtë projekt ligji? Natyrisht ju jeni komisioner kundër diskriminimit dhe e keni në farë mënyrë jeni detyruar ta shikoni në mënyrë universale gjën, po a është vërtet i nevojshëm ky lloj ligji në Shqipëri dhe sidomos në këtë moment? Po, para njerë u bë kohë që kërkohen ndryshime ligji për barazinë gjinore, sepse është një ligj i miratuar që në 2008 dhe nuk reflekton mirë shumë ndryshime dhe progrese, plus që ligji i vjetër ka paraqitur dhe mangësi në implementimin e tij dhe në fushat të cilat do duhet ketë në parashikim, kështu që ka qenë thirrje edhe nga institucioni vet, por edhe nga shumë institucione tjera dhe nga shumë organizma shoqëror që të ketë një rikonsiderim të ligjit. Pastaj diskutimi nëse do duhet ishte modifikime apo të bëjë një ligj i ri, këto pastaj më shumë çështje vullneti dhe teknike për të zgjedhur, por ka qenë i nevojshëm. Dhe këndvështrimin tim edhe mbas konsultimit që është bërë, por edhe mbas mendimeve që kemi dhënë lidhe me këtë projekt ligj, mendoj që është një ligj shumë i mirë, sepse ka një sër parashikimesh që reflektojnë në realitetet e reja. Për shembull, sjell vëmendje vetëm një aspekt që ne e kemi problem në punën tonë. Ligji merret shumë me dhunën digjitale, për shembull, me mënyrën se si mjetet online dhe mjetet digjitale ndikojnë në jetën e personave. Neve kemi pas edhe vetvrasjet personave të ndikuar nga aspektet e mediave online apo gjuhës përdorur dhe denigrimin që ka ndodhur. E kjo është një nga aspektet. Ligji pastaj është goxha i bërë mirë dhe në fushat që mbron, merret me shumë fusha, merret me punësimin, merret me arsimin, merret me transportin, merret me ambientin, me mjedisin. Po ju kurtoni barazi gjinore, se këtu është dhe debati. Po. Pra, kjo shkon për tek konceptit tradicional barazi gjinore mashkull-femër apo? Tani, në lidhje me konceptet që përdoren, ligji i mshon faktit, në paktën këndvështrime ose atë që neve lexojmë, aspektit të dy gjinive, burra dhe gra. Domethënë kjo është haset në të gjithë ligjin. Patjetër që ligji do duhet edhe të përshtatet me legjislacionin ton. Dhe legjislacioni jon prej vitesh tashmë, unë sjell vëmendje ligji për mbrojtje nga diskriminimi, që është miratuar në 2010, ka të parashikuar si një shkak të mbrojtur diskriminimi identitetin gjinor. Pra, koncepti identitetit gjinor, i cili është lëvruar shumë kohët e fundit si një gjë e re që po e sjell ky ligj, nuk është fare gjë e re. Ne e kemi prej 15 vitesh këtë gjë. Dhe është në ligjin për mbrojtjen nga diskriminimi dhe ka edhe vendime dhe jurisprudencë maturuar për të mbrojtur identitetin gjinor të personave. Kryesisht identiteti gjinor lidhet me identitetin e një burri dhe të një gruaje, por lidhet edhe me persona, cilët në pjesën më të madhe konsiderohen persona transgjinor, të cilët nuk janë persona se kërkojnë një gjini të ndryshe në të vërtetë, nuk po shpikin gjini, kërkojnë që të ndryshojnë gjini. Pra janë persona që i përkasin. Në periudhë tranzicioni, pra është një periudhë rikonsiderimi, por mbi të gjitha se si ndjehet një person në veten e tij, dhe nuk është se po shpiket një gjini e re. Janë persona që është grua dhe ndjehet burr, dhe është person që është burr dhe ndjehet grua. Është shpikje. Gjë e cila mund të de facto është jeton. Pra ne kemi shumë persona, tani unë nuk di të them numër të saktë, se nuk mbajnë dhe të dhëna konkrete për këtë gjë, por ekzistojnë persona të cilët de facto jetojnë në këtë shoqëri, por hasin pengesa dhe sidomos ligjore në lidhje me këtë gjë, sepse ato de facto e kanë ndryshuar gjininë e tyre, kanë ndryshuar dhe seksin,
kanë bërë dhe ndërhyrje kirurgjikale, por nga ana tjetër pastaj ky ndryshim de facto nuk reflektohet në momente ligjore. Dhe kjo pastaj sjell dhe një lloj, le të themi, situate problematike për një person, sepse nuk i reflektohet në dokumenta të ndryshëm administrativ dhe ligjor dhe nuk reflektohet në shoqëri në mënyrë zyrtare me atë gjini që ai person fundit tashmë dhe biologjikisht është bërë dhe është ndryshuar. Biologjikisht nuk ndryshohet. Si mund të ndryshohet një mashkull? Biologjikisht me nuk ndryshohet. Po ka bërë, është fakt. Po nuk është ndryshim biologjik, është thjesht transformim me anë të një operacioni. Po nuk është bërë femër një mashkull, një mashkull do vdes mashkull. Po dakord, ky është mendimi juaj. Unë po them atë që disa njerëz tjerë mendojnë ndryshe nga ju. Pra, de facto, këto njerëz kanë pasur një seks të një gjinie caktuar dhe nëpërmjet ndërhyrjeve kirurgjikale janë bërë të një seksi të një gjinie të kundërt që asaj që kishin përpara. Kjo është një gjë. Një gjë tjetër që ju duhet dini dhe ka pasur dhe një rekomandim të fundit tashmë nga Këshilli i Evropës për këtë gjë, lidhet edhe me ato persona që quhen intersex. Personat intersex biologjikisht lindin me të dyja organet gjenitale. Edhe mashkullor, edhe femëror. Është moment biologjik i një njeriu. Po, kemi dëgjuar, po. Dhe këto persona të rralla nga pikpamja. Të rralla, edhe kjo kërkon, le të themi, në këndvështrimin tim një studim, duhet dini që për shumë kohë, kjo gjë është mbajtur e fshehur dhe nga vetë familjet që i kanë pasur këto fëmijë dhe kryesisht është preferuar që as të mos flitej fare nëpër familje dhe në shoqëri kjo gjë, sepse ka qenë gjithmonë kjo frika dhe shqetësimi i stigmës që mund të lindte dhe është e kuptueshme sepse shoqëritë e kanë këtë gjithmonë të ndryshmen, e kanë vështirë, plus që e anatemojnë dhe negativisht dhe mund të kthehet pastaj një shqetësim dhe një presion shumë të madh. Por ama në një moment caktuar është bërë një zgjedhje e seksit të këtyre personave. Për shembull, zakonisht në Shqipëri është zgjedhur seksi mashkull, sepse familjet kanë dashur le të themi të kenë fëmijë mashkull. Dhe ose ky person, kur është rritur dhe është imponuar ky seks, është rritur si në vetvete është ndjerë që ka qenë grua dhe ka qenë femër në identitetin e vet. Dhe e ka gjetur veten biologjikisht me seks mashkull, por ndihet komplet në të gjitha komponentet vet si grua. Dhe këto janë fakte biologjike. Kjo nuk është se është pastaj ndjesi apo subjektivizëm i një person. Po, ja ta mbaroj. Po. Vetëm ta mbaroj vetëm një fjali e di pse sepse duhet që të kemi mundësi debatojmë, duhet atim për çfarë po debatojmë. Jo, do doja të ndërhyja tek pjesa e të ndjerit, është shumë ndryshe nga biologjia. Vetëm ta mbaroj fjalinë e funditore dhe pastaj vetëm të thoja që gjëja që përpiqet rregulloj ky ligj është rreth parë një herë të rregulloj situata që ekzistojnë në shoqëri. Pra, ky ligj nuk është se po përpiqet të krijojë situata të reja. Ky ligj tregon koshencë mbi faktin që në shoqërinë tonë jetojnë disa njerëz në këtë lloj situate. Prandaj debati parë lind, a duhet apo jo të rregullohet një herë kjo gjë, a intereson shteti dhe shoqërisë ta rregullojë këtë gjë, dhe unë nuk besoj që shteti në një këndvështrim të përgjithshëm nuk do të rregullojë gjëra. Shteti do duhet të rregullojë gjëra, sepse duke rregulluar ka dhe dieni më të madhe në këndvështrimin tjetër. Okej, dakor. Po. A mundemi të ndalojmë? Është kënaqësi që jemi këtu sonte, sidomos me ju që më keni dënuar. Gjobitur. Nuk dënoj. Jo, jam e dënuar. Kam një dënim nga komisioneri diskriminimit, pse kam një orientim konservator. Atëherë, unë dua t'ju tregoj se dhe ato njerëz që lindin me anomali në dosjet mjekësore të tyre, thuhet, është një djalë i lindur me këtë anomali fizike, është një vajzë e lindur me këtë anomali fizike, sepse kemi një analizë kariotipi e cila në çdo njeri të lindur të historisë së njerëzimit ekziston XX dhe XY. Dhe nëse ju kërkoni që të shëmni themelet e doktrinës biocentrike, atëherë vazhdo dhe bëjani e para. Pra të qëndrojmë këtu. Këtu flitet për anomali. Dhe nëse ne psikologjikisht duam të mbrojmë njerëzit të cilët kanë këtë anomali, është tjetër gjë. Është tjetër gjë. Por ne duhet ta mbajmë ligjin tek e vërteta. Po me këta njerëz dorë, me këta njerëz jetojnë. Patjetër. Qoftë edhe nëse janë 10 veta, çfarë sikurse është ndërtuar ligji 10221 i degretuar nga Bamir. Është alternativa se normalisht për këta njerëz, pra mund të diskutojmë siç e tha pastori, është biologjike, s'është biologjike. Ky është debat që qëndron. Ne japi pamja filozofike dhe japi pamja biologjike qëndron. Jam dakord me ju që një mashkull që lind mashkull nuk lind dot fëmijë, le ta themi troç. Por nëse ka anomali të tilla,
që ekzistojnë. E drejta personale, kemi dhe një anomali që është për shembull marrim fëmijët autik që i keni tek personat me aftësitë kufizuara që kërkojnë dhe ato mbrojtje. Po nuk i kemi futur në ligj. Pra që po themi, ne në ligj duhet të përfshijmë të vërtetën. Nëse një njeri kërkon të ndryshojë veten, nëse një për persona si të kufizuar i mbulon. Të mbaroj. Atëherë, unë po flas për të vërtetën. Ligji duhet prevaloj. E para në një shtet duke përfaqësuar të vërtetën dhe shumicën. Nëse një ligj është hedhur, apo kemi një ligj të ri për të hedhur në parlament. Kush janë kushtet? Janë 3 kushtet. Këshilli i Ministrave, një deputet ose 20.000 qytetarë. A janë 20.000 qytetarë? Se ne duhet të dimë dhe numrin për të cilin po flasim, a përfaqësojnë 20.000 qytetarë LGBT-ja që kërkon të futet në këtë ligj dhe të fusi fjalin gjinia gjithë. Me dalim të shifra, ka shifra që bazohen të nisë. E lëm të vërtetën e kromozomeve. Edhe pakisat kombëtare duhet të mbrojnë nëse si kanë shifrat, Një sekondë. Ka qenë për pakicat në kjo ka dëmtuar. Pafuses në të parë për tekat personale në një ligj. Nuk ka lidhje pakisat kombëtare me këtë ligj. Pakisat kombëtare janë diçka që nuk pakisat kombëtare nuk janë pakisat kombëtare nuk është se nuk janë meshkuj femra, ata meshkuj dhe femra janë ata. Po pse ti je se ti me ty e kam një fillim. Me mua ke natë. Nuk e kanë s'kam natë. Jo, okay. Jo, unë jam një liberal nga atyra kush më njeh e di. Thjesht edhe unë jam dakord me atë idenë që çdo individ duhet mbrojtur nga mundemi do të ndryshojmë të vërtetën ligjore. Puna është si ti nisi duke thënë histori seksi, domethënë kape më shumë te kjo dhe në fakt nuk është kjo. Ja, dakor. Po ishte provokimi, ishte provokimi në fillim. Ishte provokim, prandaj. Ishte provokimi. E kuptova shumë mirë. Po debati për seksin është gjithçka lidhet rreth seksit. Kupton dhe çdo debat rreth seksit e bën është shumë sensitiv tek kjo. Identiteti seksual është tjetër gjë. Dhe seksi në vetë është tjetër gjë. Dhe gjinia është ajo që ne nuk është vetëm biologjike, është dhe sociale, është dhe kulturore, është dhe identitare, do me thënë si ndjet njeriu. Kjo është shumë e rëndësishme. Përsa ko ai ndjet ndryshe dhe është i tillë, ti do ta mbrosh se s'bën. Ligji kundër diskriminimit thot e të tjera dhe për shkaqe të tjera. Po nuk mund të ndryshojmë të vërtetën se dikush ndjet ndryshe. Jo, nuk është, po cila është e vërteta? Cila është e vërteta? Është ajo që themi unë, ti, Elsa, të lutem, në qoftë se nuk të e vërteta është që ekziston, përsa ko ata ekziston. Këta njerëz të ndjen si të donë, nuk ka kush punë me ta, por nuk mundet që për shkak se ndjen ndryshe, ne të ndryshojmë ligje se dikush ndjet ndryshe. Nuk ndryshojnë ligje, jo, ligjet plotësohen në këtë rast. Në qoftë se dikush nesër thotë, unë ndihem majmun. Po, e vërtet. Ç'a do bëjmë? Ne do bëjmë një ligj për majmunin. Jo, po t'japi shembull, t'japi shembull pa një që është shumë interesant. Bëhet censusi në Jugosllavinë e dikurshme, në fund viteve 70, para se desi Tito, dhe sigurisht aty pati dy fenomene shumë çuditshme. 11% e njerëzve u deklaruan në etninë e tyre kombëtare jugoslav, një etnik kombëtare që nuk ekzistonte. Pra, ishin serb, bosnjak, shqiptar, kroat, sloven, hungarez, rumun, pakisat e tyre. 11% tanë jugoslav. Ka pas dhe i 2% që u deklaruan UFO. Dhe shteti u detyru të regjistroj. Pra, ideja është, ti nuk ka e qdo drejtën dikujt, edhe ligji për shumë sot i deklarimit, Robert, ndoshta më korrigjoj, edhe deklarimit të etnisë sot është si mund deklarosh çfarë dush në Shqipëri, apo jo? A ka pasoja, do shikojmë pasoja. Po pasoja mund të ketë, po ideja është në një shoqëri, Dorina, në një shoqëri ku prevalon, se ne këtë shoqëri kemi zgjedhur, ku prevalon e drejta individuale, pra drejtat e njeriut. Pra unë si njeri kam drejt, dhe shteti apo shoqëria duhet më respektoj, shteti duhet më mbroj. Në këtë mes, ç'a ndodh me këtë kategori? Ku qëndron e pambrojtura? Ku qëndron viktimizimi? Viktimizimi është që ti s'po e mbron. Shumë e thjeshtë. Në qoftë se ai do ketë një nevojë të caktuar, ti kesh jo. Ti po do shikoj Ramon. Pastor, ç'a ndodh me një tranzinor i cili kryen një krim? Shiko. Dhe dënohet me burg. Ku në cilin qeli burgut ai e kalon dënimin? Në cilin tualet do hyj? E kalon dënimin. Në cilin tualet do hyj? Në cilin tualet. Në cilin do vetë. Tani, në qoftë se një femër, në qoftë se një mashkull. Varet si ndjet. Si jemi në Shqipëri, do të hyj me atë që ka në dokument. Po si ka në dokument? Pra ju po thoni që një femër mund të kaloj dënimin në qëllim me një mashkull? Shiko. Një femër, themi, jo si ndjet, po si është biologjikisht.
Ke një rast konkret në Amerikë. Këto janë teknalikët. Një Trump ka lëshë të zanë gratë në burgë, e kemi një rast. Nuk është, ka raste sa duash që ka raste edhe në sport. Kështu është debat tash, kështu është debat që nuk di nga ta kapësh. Është hipset vrava, shpicet vrava. Abuzuar ata të cilët gjasme kanë qytë vetën transgjinor, janë veshur si femra, kanë hyrë në përbanjët e femrave, meshkuj, duke përdhunuar femrat. Dhe unë mendoj i ka hapur deren në një mënyrë skandaloze veprimeve të tilla, sepse unë nuk do doja kur. Këtu pastaj, unë do të bëj një pyetje që i bëra kraut te, i keni shifra? Sepse raste mund ka raste sa do ka dhe mashkull që ka përdhunuar mashkull, dhe femër që ka përdhunuar femër. Është më vërtet. Pra krimi është krim, përdhunim është përdhunim, nuk ka rëndësi të vjen ai mashkull. Po problemi është ti hap derën diçka që nuk është e nevojshme. Pra, shiko, unë isha një herë, këtë vit më duket kam qenë në Brighton të Anglisë dhe isha në një restorant, kam shku me hyrë në banjo. Kam ngel i shtangur, sepse ishte banjoja unisex, kishte meshkuj dhe femra. Unë thash, qa është kjo gjë? Sepse dole jashtë, nuk pranova unë me hyrë atë. Po thonë, s'ka problem, zotëritha, këtu hynë meshkuj dhe femra. Anglia kështu vajshën gjithmonë. Po jo, po nuk. Kjo s'ka lidhje me Kjo ka lidhje me kulturën. Ka lidhje me kulturën e tyre. Se unë kam jetuar atje Paulinë edhe më njëherë kështu më shfuti femër para në banjë dhe më tha, ku je këtu thamë, Paris ta, këtu është Angli.